أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون وما تنفقوا من شيء فإن الله به عليم. Përkthimi i këtij ajeti është शायद का तर्जुमा है ju kursesi nuk mund të gjeni mirësinë e vërtet derisa nuk shpenzoni nga ajo që e doni, dhe gjithçka që shpenzoni, padyshim Allahu është një dijeni të plot për të. Në këtë ajet Allahu i madhërisëm shpalosi një temë të cilën gjithmonë besimtarët sakrifikues të Zotit të Madhërisëm e kanë kuptuar më së miri. Këtë gjë më së shumti e kanë kuptuar sahabët e profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam, të cilët jetën, pasurinë, kohën e tyre e sakrifikuan për hir të fesë. Ishin ata të cilët e kuptuan më së miri kuptimin e fjalës al-birr, pra mirësia e vërtet, dhe u përpoqën të arrinin shkallën më të lartë të mirësisë, shkallën më të lartë të takvas, shkallën më të lartë të virtyteve, shkallën më të lartë të sakrificës financiare, shkallën më të lartë të pëlqimit të Zotit të Madhërisëm. Kështu që në një vend thuhet, kur u zbrit ky ajet, Hazrat Ebu Telha shkoi tek i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam dhe tha: "O i dërguari i Allahut, kam një pemishte që njihet si me emrin Birrur Rauha dhe është shumë afër edhe xhamisë profetit." Dhe shtoi, tha që në pronat e mia më së shumti kjo pemishte më pëlqen, dhe sot dua ta sakrifikoj këtë në rrugën e Zotit. Këto ishin pra standarde të sahabëve të profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam, dhe sot me bekimin e Zotit të Madhërisëm, të kuptuarit të çdo lloji sakrifice, sot e kanë ndjekësit e shërbëtorit të profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam, dhe gjithashtu edhe shfaqja praktike e kësaj porosie
bëhet pikërisht nga ahmedianët. Sot, sidomos kur bota po vrapon drejt materializmit, pjesa dërmuese e ahmedianëve që kur fitojnë parat, kur u thuhet të sakrifikojnë në rrugën e Zotit, ata vrullshëm e zbatojnë. Edhe gjithë kjo për shkak të edukimit të vijueshëm që na bëri Hazret Mesihu premtu alayhi salatu wasalam në kohërat të ndryshme, në momente të ndryshme, në mënyra të ndryshme. Ai na tregoi rëndësinë e sakrificëve. Kështu që në një vend thot, duke treguar pikërisht rëndësinë e sakrificave financiare, ai thot që në këtë botë njeriu e do shumë paran, dhe për këtë arsye në librin në dijen e interpretimit të ëndrave thuhet se nëse një njeri shikon që ai ka hequr zemrën e vet edhe i ka dhënë dikujt tjetër, nënkupton pasurinë ose paran. Kjo është arsyeja që Zoti i Madhrishëm tha që për të arritur takvan dhe mirësinë e vërtet, lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Nuk mund të korrni kurse si mirësinë e vërtet derisa nuk e jepni atë që e doni më së shumti. Sepse dëmshuria ndaj krijesave të Zotit kërkon shpenzimin e parave, kërkon sakrificën financiare. Pra, për të përmbushur të drejtat ose detyrimet që kemi ndaj të tjerëve, kemi nevojë për sakrifica financiare, dhe për këtë arsye Zoti i Madhrishëm e ka dhënë këtë porosi. Dhe Mesihu premtuar Islam thot që kjo është pjesë e besimit. Pra, kjo porosi është pjesë e besimit dhe pa këtë besimi nuk plotësohet. Dhe pra, përmbushja e detyrimeve ndaj njerëzve, pa këtë besimi nuk përmbushet. Thot, njeriu derisa nuk e sakrifikon veten, si mund t'i sjell dobi tjetrit? Dobi prurja ndaj tjetrit kërkon sakrificë. Edhe ky ajet që thot lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun na kërkon pikërisht këtë sakrificë. Kështu që shpenzimi në rrugën e Zotit është kriter për standardin e takvas dhe spiritualitetit të besimtarit. Hazret Mesihu premtuar Islam thot që Hazret Abu Bekri radhiyallahu anhu e ka pasur një standard që ne shohim kur profeti sallallahu alaihi wasallam parashtroi një kërkesë për hir të besimit, edhe ai, pra Abu Bekri, erdhi gjithçka që kishte në shtëpi tek i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam. I tillë ishte standardi i tij, pra i Abu Bekrit radhiyallahu anhu. Dhe ai e bëri atë gjë, dhe më pas edhe Hazret Umeri bëri një sakrificë që ishte sipas standardit të tij. Dhe i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam i tha Abu Bekrit, Abu Bekr, çfarë ke sjell? Ai tha, çfarë ke lënë? Ai tha se kam lënë vetëm emrin e Zotit, ndërsa Umeri kishte sjell gjysmën e pasurisë vet. Edhe gjithashtu edhe sahabët e tjerë me radhë. Ky është shpirti dhe standardi që Mesihu premtuar alayhi salatu wassalam kërkonte që të lindnin edhe brenda nesh. Dhe siç u thash, ka shumë ahmedian të cilët përpiqen maksimalisht për të arritur standardin më të lartë të sakrificës që përmendet në Kuranin famlar dhe në hadithet e profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam dhe në thënjet e Mesihut premtuar alayhi salatu wassalam. Dhe kur i studiojnë këto, ata binden plotësisht që Zoti i Madhrishëm patjetër begaton ata njerëz të cilët
sakrifikojnë në rrugën e tij. Sepse Zoti vetë tha, derisa në njëra anë na porositi shpenzoni atë që e doni më shumti, nga ana tjetër na premtoi që unë do t'ju ashtoj. Dhe këtë e kuptojnë ahmedianët. Ahmedianët kur e sakrifikojnë, ata janë të bindur që Zoti i Madhrishëm e përmbush premtimin e tij edhe ndaj tyre. Ahmedianët sakrifikojnë, shpenzojnë pra pasurinë e tyre në rrugën e Zotit, duke zbatuar porosinë e Profetit sallallahu alaihi wasallam, ku ai thotë që ai që shpenzon qoftë një hurm nga parat e fituara halal, pra në rrugën e drejtë. Pra edhe kjo është e rëndësishme që ne edhe pasurinë duhet ta mbajmë të pastër. Dhe nga ajo pasuri, thotë, nëse shpenzon një njeri qoftë një hurm, Zoti i Madhrishëm e pret atë hurm me dorën e tij të djathtë dhe e pranon dhe e shumëfishon aq sa që ajo do të shndrohet në një mal. Thot, ashtu siç dikush prej jush rrit klyshin, pra e kafshës, edhe e rrit atë, në të njëjtën mënyrë Zoti i Madhrishëm e rrit sakrificën e besimtarit. Këto për ahmedianët nuk janë për Allah, por janë realitete që ne i kemi përjetuar edhe sot e kësaj dite. Edhe kjo gjë u ashton akoma më shumë besimin dhe pasurinë ahmedianëve. Kështu që sot do të përmend disa nga ngjarjet e tilla nga Kameruni, që është një vend i Afrikës, një shtet i Afrikës. Misionari i atij vendi thotë se aty është një muallim sahib, Abu Bakr sahibi. Ai thotë që një ahmedian që deri vitin e kaluar ishte pa punë, Abdullah e ka emrin, dhe ishte në gjendje të rëndë nga ana ekonomike, saqë nuk e mbante dot familjen. Në atë gjendje ai erdhi një ditë për xhuman, e fali xhuman dhe më pas sekretari i Tehrik e Jadidit njoftoi për Tehrik e Jadidin. Ai kishte në xhep 10.000 franka, sifa frank, pra. Dhe sa me të dëgjuar njoftimin, ai të gjitha ato para i dha për Tehrik e Jadid. Pas pak ditësh erdhi përsëri në qendrën e xhamatit dhe tha: Zoti mi pranoi sakrificat. Edhe brenda një jave një kompani private më ka siguruar një punë, edhe paga ime është më e lartë se sa 100.000 franka. Edhe kjo do të më jepet çdo muaj. Edhe për këtë arsye, pagën e muajit të parë unë dua t'ia dedikoj xhamatit. Këta janë njerëz të varfër. Dhe shikoni se si Zoti i Madhrishëm i bën që të përjetojnë një përjetime të tilla. Një tjetër ahmedian, që është ahmedian i ri, Daud sahibi nga Kongo, Brazili, që është një shtet i Afrikës, për shkak të ngushtimit financiar, atij i thanë që të paktën në një xhuma, të paktën çdo xhuma e janë të falni namazin e xumas. Kur ai u bë i rregullt në faljen e xhumave, një ditë pas xumas ju thanë për rëndësinë e sakrificës financiare dhe i thanë që çdo gjë që Zoti i jep duhet të nxjerrim diçka në rrugën e Zotit, sepse dhe Zoti i Madhrishëm patjetër do ta shumëfishojë atë, sepse është premtimi i tij. Pra nga ato parat që ne fitojmë me djers. Dhe në këtë mënyrë edhe gjendja juaj ekonomike mund të shndrohet në gjendje më të mirë. Misionar sahibi thotë që unë duke thënë këtë i dhash edhe parat për kthim, që ai të kthehej në shtëpi sepse nuk kishte. Pas një jave erdhi edhe ishte shumë i gëzuar. E pyeta arsyen, më tha
që javën e kaluar më nxite për sakrificën financiare dhe përpares të shkoja nga xhamia, unë kisha paguar 100 franka sifa edhe sapo jam kthyer në shtëpi një shok komshi që kishte lënë dru në oborin tim erdhi dhe mi mori edhe më dha 4.000 franka sifa. Edhe unë u habita që sa i dash 100 franka dhe Zoti më shumë fishoi atë 40 fish. Amir sahibi i Tanzanias shkruan që një antari xhamatit, që antari i ri, ai thotë që nuk kishte punë që prej 5 muajsh. Ishte në gjendje shumë të rëndë nga ana ekonomike, edhe familjen mezi po e mbante. Një ditë misionari i xhamatit nxiti për kontributet financiare. Unë u shqetësova akoma më shumë, sepse parat që kisha ishin kaq pak sa që unë vetëm për atë ditë mund të jepja bukë familjes time. Por kur misionar sahibi tha që sakrificat në rrugën e Zotit shumë fishohen nga Zoti i Madhrishëm, pra Zoti ua shumë fishon sakrificat, tha me vete po i jap këto në rrugën e Zotit. Dhe më pas mendova me vete që sot fëmijët e mi çfarë do të hanë. Teksa po mendoja këtë, më erdhi një mesazh që diku po bëhe një ndërtim dhe të shkoja atje dhe të matja edhe të filloja punën, edhe ai paradhënie, më dha paradhënie një shumë të caktuar. Unë u habita që për 5 muaj nuk kisha asnjë punë. Edhe ditën kur i kam dhënë për hir të Zotit, mora mesazhin edhe mora edhe paradhënien. Kështu që nga ajo kohë gjendja ime është përmirësuar edhe financiarisht. Pra shikoni se ahmedianët që tani po antarësohen se si Zoti i Madhrishëm i bën që të përjetojnë gjëra të tilla. Mali, një shtet tjetër i Afrikës, një antar i xhamatit që u antarësua para 3-4 vitesh në Sina Sahib, ai dha nga të ardhurat e tij shumë të pakta 500 franka sifa si kontribut. Dhe ai thotë që përpara kësaj unë e kisha të dobët punën, por për shkak të kontributeve Zoti më bekoi shumë tregtin dhe ai me bekimin e Zotit ka bërë edhe testamentin. Pra në fillim që dha 500 franka sifa për në Tehrike Jadidin, në arkën Tehrike Jadid, tani jep 35.000 franka sifa çdo muaj si kontribut. Dhe jo ahmedianët që e njohin mendojnë se ndoshta xhamati po e ndihmon atë financiarisht. Nga Franca, një antar i ri i xhamatit shkruan që pasi e pranova xhamatin dhe mu tha që edhe duhet të kontribuoja financiarisht, isha në gjendje të rëndë financiarisht. Nuk kisha kaq para që të jepja diçka. Disa shok ahmedian më thanë se kontributet sjellin shumë bereqet dhe Zoti në këmbim të tyre na shumë fishon. Sidoqoftë, unë kisha 60 euro. Mendova të jepja ato në rrugën e Zotit, të tjerat të shikonim më vonë. Pak ditë kishin kaluar nga kjo gjë që erdhi bank statement im në shtëpi dhe pash që 600 euro kishte ardhur nga diku në llogarinë time bankare. E kërkova edhe mu mësova që shteti kishte për të më dhënë këtë gjë që nuk më kishte dhënë më përpara. Kështu që si Zoti i Madhrishëm më shumë fishoi kontributin financiar, këtë nuk e
e kisha ditur më parë. Nga Tanzania, Amir Sahibi thotë që një antar i xhamatit që ka bërë edhe testament, ai kishte bërë premtimin për 50.000 shling, pra monedë vendas, gjë që kishte paguar herët. E më pas ai më pa në ëndër, pra mua Hazuri thot e pa në ëndër kalifin, që thot unë shkova në shtëpinë e tij në ëndër edhe e pyeta, ju po bëni gërmimin në tokë për të nxjerr arin? Edhe ai më tha, po Hazur, por nuk po ecën mirë puna. Edhe më pas i thash, në ëndër pra, dhe shtoje kontributin e Tehrike Jadidit, pra të arkës e Tehrike Jadidit. Antari i xhamatit në fjalë është edhe mjek popullor, është shumë i famshëm. Dhe pas kësaj ëndre, Zoti i Madhrishëm ka lënë shërim në dorën e tij dhe filluan njerëzit nga vendet e largëta të vinin edhe atij dhe filluan i shtuan të ardhurat. Dhe pas kësaj ëndre, brenda muajit ai ka dhënë 400.000 franga pra monedë vendase, dhe në rajon ai u bë kontribusi më i madh në xhamat. Nga India, pra nga qyteti Bangalore, një djalë i ri i sinqert i xhamatit ishte kaq i varfër sa që nuk arrinte të shlyente kostin e shtëpisë. Dhe pra sekretari i Tehrike Jadidit thotë që kur shkova tek ai dhe më than për gjendjen e tij financiare, as nuk i thash për kontributet, edhe e ndjeva që ai vetë donte të më tregonte. Dhe kur komunikuam i tregova që nuk të pyeta për kontributet sepse e di gjendjen tënde financiare. Dhe unë kisha dëshirë që të thosha që të jepje diçka në Tehrike Jadid, edhe tani që mësova gjendjen tënde, mund të më japësh premtimin sa të duash. Ai tha që shkruaj një premtimin 100.000 rupi nga ana ime, që ishte në shumë e madhe. Edhe do të përpiqem që ta plotësoj premtimin. Dhe ai thotë që Zoti i Madhrishëm bekoi, dhe ai përsëri gjeti një punë, edhe një punë shumë të mirë. Dhe ai plotësoi premtimin edhe të vjetshëm edhe të si vjetshëm. Nga Ishulli Majote, misionari i xhamatit, shkruan, ky ishull është shumë i varfër. Njerëzit mezi fitojnë bukën e gojës duke shitur perime që mbjellin në shtëpi. Një Ahmedian Radion Sahibi, ai jep më shumë ti kontribute që punon si punëtor në një servis, dhe ai thotë që sa shumë jap kontribut, në fund të muajit unë marr 2 fishjen e atyre. Një ditë e shoqja i tha, pse jep kontribute kaq shumë? Ai tha që Zoti i Madhrishëm gjithmonë më 2 fishon kontributet. Edhe ai përpara bashortes dha një shumë të caktuar si kontribut dhe tha që shiko deri në fund të këtij muaji se si Zoti i Madhrishëm do më kthe këto para 2 fishuar. Dhe ndodhi pikërisht kështu, që në fund të muajit pronari i servisi u dha bonus punëtorëve, dhe ai bonus ka qenë pikërisht rreth 2 fishi atij kontributi që kishte dhënë. Kështu që edhe atje alhamdulillah Ahmedianët po shtohen në sakrificat financiare. Nga Kanadaja, Amir Sahibi shkruan, sekretari i Tehrike Jadidit të Lajnas, pra të grave, duke folur rreth Tehrike Jadidit, i kërkoi që kalifi i dytë kishte bërë thirrje në atë kohën e vet që gjysmën e rrogës tuaj ose rrogën e plot të një muaji të paraqisnin në Tehrike Jadidit për vitin e tërë. Edhe ajo, pra kjo Ahmediane, kishte dëshirë që po të gjente punë, do ta
jepte pagën në Tehrike Jadid. Edhe me të bërë këtë vendim, ajo gjeti një punë shumë të mirë dhe $5,000 ishte rroga e saj, kështu që rrogën e parë e dha në Tehrike Jadid. Me bekimin e Zotit, xhamati që nga fillimi deri më sot ka përvoje të dashurisë së Zotit dhe të sjelljes së besnikërisë së Zotit, edhe ahmedianët e vjetër edhe ahmedianët e rinj. Temën e sakrificës, sidomos të asaj financiare, sot është e kuptojnë më së miri ahmedianët. Shumica e ahmedianëve e kuptojnë që kjo kohë është koha e përhapjes së Islamit. Edhe për këtë kohë Zoti i Madhrishëm ka dërguar Hazrat Mesiun e premtuar, i cili ka ardhur për ta përhapur Kuranin, gjë që bëhet përmes përkthimeve të Kuranit në gjuhë të ndryshme, përmes literaturës që ka sjellë Mesiu premtuar sallallahu alaihi wasallam, edhe përmes ndërtimit të xhamive, të shtëpive të misionit anë mban botës, përmes krijimit të fakulteteve të xhamatit. Sot kemi fakultetin, universitetin e xhamatit në Azi, në Amerikë, në Amerikën Jugut, në Afrikë, në Indonezi, në Bengal dhe në shumë vende tjera nga ku misionarët diplomohen edhe bëjnë tabligh në të gjithë botën. Kur të gjitha këto gjëra ahmedianët mësojnë që ata dinë që për këto ka nevojë që të bëjmë edhe sakrifica financiare dhe ta bëjnë. Dhe gjithashtu, Hazrat Mesiu premtuar sallallahu alaihi wasallam tha që ne duhet të sakrifikojmë sa pjesë e besimit ton për hir të njerëzve nga dëmshuria, dhe nga për këtë ne hapim spitale, shkolla dhe gjithashtu edhe ndihma financiare që u japim nevojtarëve. Të gjitha këto bëhen për shkak të sakrificave të sinqertëve brenda xhamatit, të cilët kanë besimin e palëkundur në Zotin e Madhrishëm që ai do t'ua shumë fishojë edhe në këtë botë, edhe në botën tjetër, inshallah taala. Nëse ka ndonjë mangësi diku, ndonjëherë vërehet që përgjegjësit nuk tërheqin vëmendje antarëve të xhamatit. Nëse ata bëjnë punën më së miri, në mënyrë të mirë, njerëzit patjetër sakrifikojnë pra brenda xhamatit. Në lidhje me këtë, vetë edhe Hazrat Mesiu premtuar sallallahu alaihi wasallam tha që thot ka mundësi që shumica e njerëzve deri më tani ne nuk kemi thënë që kemi nevojë për sakrifica financiare. Thot ka shumë të cilët vinë edhe bëjnë bejt duke qarë me dënesa. Nëse atyre do t'u themi që duhet të sakrifikoni, ata patjetër do të sakrifikojnë. Prandaj është e nevojshme që të bëjmë nxitje. Mesiu premtuar Islam thotë që çdo antar sado i dobët qoftë, futeni në sistemin e sakrificës financiare. Kështu që edhe sot e kësaj dite kjo është e vërtet, nëse ne do t'u japim, do të tërheqim vëmendje antarëve të xhamatit, ata sakrifikojnë. Unë ju thash para disa vitesh që të shtoni numrin e kontribuesve në Tehrike Jadid, edhe alhamdulillah që po rritet. Me kushtimin e vëmendjes, edhe fëmijët ahmedian ndjejnë një vrull edhe bëjnë sakrifica të mëdha. Kështu që në Nikoro nga Kenya, misionar sahibi shkruan që Abu Bakr Kibi sahibi është presidenti i xhamatit atje dhe ai shërben në ushtrinë kineze. Ai është një ahmedian shumë i sinqert. Pavarësisht se jeton larg nga xhamia, çdo premte vjen për xhuman dhe sjell edhe 3 vajza të veta. Dhe në shtëpinë e vet instaloi satelitë, saqen për të parë MTA-n. Ai thotë se nga disa kohë po u tregoja njerëzve për Tehrike Jadidin
Edhe para pak ditësh, pas namazit të xumas, ai i tham misionar sahibi që edhe fëmijët e mi dëgjojnë hutben tuaj dhe gjatë kësaj periudhe dikush erdhi, një mysafir erdhi në shtëpinë tonë, edhe vajzës sime që është në moshën 5 vjeçare i dha një dhuratë. Kur mysafiri u largua, fëmia erdhi edhe tek unë edhe më dha 20 shilling, pra 25 shilling i kishte dhënë, 20 shilling më dha dhe më tha, këto tha si çanda ime, kontributi im në Tehrik e Jadid, dhe 5 shilling unë do të blej çokoladë, tha. Kështu që një tjetër misionar i xhamatit thotë që ne kemi shkuar në një shtëpi të Ahmedianit edhe u treguam që çfarë është Tehrik e Jadidi, edhe se në këtë ark mund të kontribuojnë çdo kush, qoftë mëdhenj, qoftë vegjëlit. Edhe aty ishte një vajzë shumë e vogël, 6-7 vjeçe, që quhet Bintu Sumera. Ajo shiste ca gjëra në një kovë, edhe duke dëgjuar që edhe fëmijët mund të bashkohen, ajo erdhi tek unë dhe më tha, a mund të bashkohem edhe unë? Unë thash po. Edhe ajo shkoi me vrap në shtëpi, solli $20 liberian, dhe tha se unë i kam vetëm këto, edhe mua më bashkoni në arkën Tehrik e Jadid, edhe prindërit duke e parë këtë, edhe në emër të saj dhanë këto parat. Pra, ky është shembulli i Ahmedianit. Qofti i vogël, qofti i madh, gjithë secili, dhe kudo që banon, në cilin do pjesë të botës, sakrificat e fëmijëve në të vërtetë janë përbëjnë një zë të shpirtmirësisë. Zoti i bëf që deri në ditën e gjykimit, deri në fund të botës, ahmedianët të kenë fëmijë dhe të rritur të tillë, të cilët sakrifikojnë në këtë mënyrë që përmbushin edhe premtimet e tyre. Ashtu siç në nëntor ne shpallim vitin e ri të Tehrik e Jadidit, unë sot shpall vitin e 84-s të Tehrik e Jadidit. Gjithashtu do t'ju tregoj disa të dhëna të vitit 83, më falni, të vitit të kaluar. Këtë vit në arkën Tehrik e Jadid, xhamati ka dhënë kontribute financiare 12.5 milion pound britanike. Elhamdulillah. Këto sakrifica me bekimin e Zotit nga viti i kaluar 1.5 milion pound janë më shumë se sa se që thash në vitin e kaluar. Për sa i përket sakrificave në përgjithësi, nëse përjashtojmë Pakistanin, Gjermania është në vendin e parë. Në Gjermani ata kanë sakrifikuar edhe për 100 xhami, Khudam, Lejna, Ansar po japin shumë të mëdha. Pra 3 milion euro ata paguajnë brenda vitit vetëm për xhamit. Ata nuk janë shumë të pasur, por elhamdulillah kanë një ndjenjë shumë të lartë sakrifice. Allahu zgjeroft, u ashtoft pasuritë dhe u pranon sakrificat. Në vendin e dytë është Britania e madhe, dhe në vendin e tretë Amerika, në vendin e katërt Kanadaja, pastaj India, pastaj Australia, pastaj Indonezia, dhe në vendin e tetë është një vend arab, dhe edhe në vendin e nëntë një vend arab, dhe në vendin e 10 është Ghana e Afrikës. Përsa i përket sakrificës individuale, në dy vendet e para janë vende arabe, pastaj Zvicra, pastaj Anglia, por në Angli shifra e kontribuesve është shumë më pak se sa ajo që merr pjesë në gjelsa salanën e tyre. Kjo do të thotë se ata nuk po i kushtojnë vëmendje siç duhet. Në vendin e 5 është Amerika, pastaj thotë Azuri, edhe ndërkohë edhe në gjelsa nuk vijnë të gjithë. Në 6-ën është Australia, pastaj Gjermania, ndërsa shifra e Gjermanisë është
afër asaj që merr pjesë në gjelsa salanën e tyre. Kjo do të thotë që atje sekretari i Tehrik e Jadidit po punon shumë mirë për të përfshirë sa më shumë kontribues brenda xhamatit në arkën e Tehrik e Jadidit. Në vendin e tetë është Svedia, pastaj vjen Norvegjia dhe Kanadaja me radhë. Në vendet afrikane, për sa i përket sakrificës në përgjithësi, së pari vjen Ghana, Nigeria, pastaj Mali, pastaj Cameron, pastaj Liberia dhe pastaj Benini. Siç u thash, më para disa vitesh që të përkushtoni shumë në numrin e kontribuesve, Mesiu premtulli sallallahu alaihi wasallam gjithashtu tha që çdo kush duhet të jap qoftë 100 ark, sepse pika bëhet det, edhe kështu që edhe në këtë mënyrë sakrificat shtohen, edhe kam bërë nxitje para disa vitesh që të shtohet numri i pjesëmarrësve. Me bekimin e Zotit si vjet kjo shifër ishte më shumë se 1.6 milion dhe 200.000 pjesëmarrës janë më shumë se sa vjet. Dhe këtu më shumë janë nga vendet e Afrikës dhe e para prej tyre është Nigeria, ku 57.000 janë kontribues të rinj. Pastaj vjen Kameruni, pastaj Benini, Bregu i Fildishtës, Gini Krakri, Mali, Gini Besau, Gambia, Senegali, Burkina Faso vlen të përmenden. Ndërsa në xhamatet e jashtme Indonezia, pastaj Gjermania, pastaj Britania, pastaj India dhe pastaj Kanadaja, që shtuan numrin e pjesëmarrësve. Pra, sidoqoftë, edhe tani ka shumë punë në këtë drejtim që ne të shtojmë numrin e kontribuesve. Në Pakistan kemi ndryshuar pak sistemin e amirëve atje, kështu që xhamatet ato që kanë paraqitur më shumëti janë Rabwa, pastaj Islamabadi, pastaj Lahore Township, pastaj Azizabad Karachi, pastaj Delhi Gate Lahore, pastaj Rawalpindi, pastaj Multan, Peshawar, Quetta dhe pastaj Gujranwala. Në rangun e rretheve në Pakistan janë Sargodha, Faisalabadi, Umerkot, Gujarat, Narowal, Hyderabad, Mirpur Khas, Bahawalpur dhe Okara. Dhe pastaj vjen edhe Toba Texing dhe Kotli Azad Kashmir, më falni. Në 10 vendet e para të Gjermanisë janë Neuss, pastaj Leuenmark, Maingarten, Nida, Dunberg, Mehdiabad, Heidelberg, Lemberg, Kiel dhe pastaj Florsheim. Dhe 10 emarët e tyre janë Hamburg, Frankfurt, Morfelden, Grossgrau, Wiesbaden, Dietzenbach, Mannheim, Riester, Darmstadt dhe Offenbach. 10 xhamatet e mëdha të Britanisë janë pra në Tehrik e Jadid, në Masjid Fazl, pastaj Worcester Park, Birmingham South, pastaj Bradford South, pastaj Putney, Glasgow, Islamabad, New Malden, Gillingham edhe Scunthorpe. Dhe për sa i përket rajoneve, South West është e para, pastaj North East, pastaj Islamabad, pastaj Midlands dhe pastaj Scotland, pra Skocia. 10 vendet e para të Amerikës, pra xhamatet e para të Amerikës: Silicon Valley, Oshkosh, Seattle, Detroit, York, Los Angeles në numrin e 6, Silver Spring, Central Jersey, Chicago South, West Atlantis, Los Angeles Inland. Për sa i përket kontributeve, xhamatet e Kanadas janë Vaughan, Peace Village, Brampton, Vancouver dhe Mississauga. 10 xhamatet e para të Indis: Kerala, Karnatak, Jammu Kashmir, Telangana,
pastaj Tamil Nadu, pastaj Orissa, pastaj Punjab, pastaj Bengal, pastaj Delhi dhe më pas vjen Maharashtra. Dhe 10 xhamatet e mëdha të Indis, Calicut, Kerala, pastaj Patapurem Kerala, pastaj Qadian, pastaj Hyderabad, pastaj Kolkata dhe pastaj vjen Bangalore, pastaj Kannur Town dhe Piangari edhe Mathutem edhe Karulai. Në Australi 10 vendet e para: Castle Hill, Melbourne, Berwick, ACT Canberra, Marsden Park, Brisbane, Logan, Adelaide South, Campton, Melbourne Longvary, Pesith, Melbourne East. Allahu u ashtoft pasurit dhe jetët gjithve. Më pas, unë dua të bëj edhe një thirrje tjetër që është e përgjithshme për Anglinë dhe gjithashtu edhe për njerëzit e të gjithë botës, sidomos ata që janë të pasur, dhe ajo është në lidhje me xhamin Beitul Futuh. Para 2 vitesh një pjesë e madhe e kësaj xhamie ishte djegur. Edhe tani duhet bërë rinovimi i saj. Këto ditë, pra që nga viti 1984, këtu është kalifati, këtu vinë shumë njerëz nga vende të ndryshme të botës, qëndrojnë këtu, vinë në grupe, edhe tashmë këto vite edhe vinë edhe grupe të organizatave ndihmëse të xhamatit gjatë gjithë vitit. Dhe gjithë ata qëndrojnë këtu dhe kemi një vend shumë të ngushtë, ngjitur me xhamin. Më përpara kemi pasur salla dhe dhoma dhe aty sistemoheshin. Pas djegjes kemi një vend shumë të ngushtë dhe është bërë projekti i rinovimit. Është një projekt shumë i madh. Pavarësisht se vendi është më pak më i madh se sa ka qenë herën e kaluar, Hazrat Kalifi i 4, kur e nisi këtë projekt, fillimisht ai nxiti për 5 milion pound. Më pas, kur pa që ato 5 milion janë harxuar më shumë për pjesën e jashtme të xhamisë sesa për brenda, ai bëri nxitje edhe për 5 milion të tjera. Prapë se prapë punë të tjera mbeten dhe ato vijuan të bëheshin dhe xhamati vijoi të bënte. Dhe alhamdulillah deri diku ishte përfunduar puna. Por kur ndodhi para 2 vitesh ajo ngjarje që xhamia mori flak dhe një pjesë e madhe u dogj, ishte caktimi i Zotit. Edhe tani ky projekt i ri gjithashtu do të kërkojë po aq para, pra rreth 11 milion pound. Dhe gjysma e kësaj shume, alhamdulillah, e kemi gjysmën e kësaj, që në ka ardhur nga kompania e sigurimit edhe disa antar kanë dhënë kontribute. Më shumë se gjysma do të na duhet. Dhe për këtë vetëm antarët e xhamatit do të sakrifikohen, siç ata kanë bërë gjithmonë. Xhamia Beitul Futuh për nga ndërtimi, edhe për nga bukuria dhe për nga madhështia e ndërtetës, llogaritet në 50 ndërtesa më të mira të Evropës. Kur ajo ishte plot, pra para 2 vitesh, kur Kalifi i 4 kishte bërë këtë projekt, kishte bërë thirrje që shpresohej që kjo do të jetë xhamia më e madhe e Evropës. Dhe alhamdulillah ashtu ishte. Dhe nga 7 deri 8.000 veta do të falin namaz bashkërisht. Edhe në atë kohë ai kishte thënë se nevojat tona do ta dalin, por kur xhamia nuk ishte vetëm 7-8.000, por alhamdulillah ishte 10.000 për 10.000 veta. Dhe edhe kjo vetëm pas 2-3 vitesh u ngushtua. Edhe këtu organizatorët detyroheshin të bënin thirrje
për anëtarët e xhamatit që nga vende tjera të mos vinin këtu sepse xhamia mbushe plot e për plot. Por pavarësisht nga kjo, siç e dinë anëtarët, ne merrnim me qira një vend tjetër afër xhamisë në park, pra në një kopësht, kështu që e kemi të nevojshme dhe ne aq sa mund ta bëjmë të madhe këtë xhami, duhet ta bëjmë. Ata që më përpara nuk e kanë marrë pjesë dot në ndërtimin e kësaj xhamie, si për nga kontribute, duhet të marrin pjesë. Kjo padyshim është projekti i xhamatit të Anglisë dhe siç u thash në fillim, që u bë thirrje në radh parë anëtarëve të xhamatit të Anglisë, ata duhet të marrin pjesë. Ndërsa edhe vendet e tjera, pra ahmedianët e vendeve të tjera, duhet të marrin pjesë, sidomos ata që janë të pasur, edhe xudamve, edhe lexhnas, edhe ansarve po u bë thirrje, xhamatet e mëdha e të vogla, sepse gjatë gjithë vitit këtu vinë mysafir dhe xhamati i Anglisë çdo herë i mirëpret dhe tani më numri i tyre ka kaluar më shumë, pra në mira brenda një muaji. Hazrat Mesiu premtuar alayhi salam një herë tha që në kohën e Alamgirit, pra ishte një mbret i Indis, xhamia mbretërore mori flak dhe njerëzit me vrap erdhën tek mbreti dhe thanë që xhamia mori flak. Duke dëgjuar lajmin, mbreti ra në sejdë dhe filloi ta falënderonte Zotin. Obërtarët u habitën, thanë madhëri, çfarë kohë është kjo për ta falënderuar Zotin? Që xhamia, pra shtëpia e Zotit mori flak edhe muslimanët janë lënduar. Mbreti tha që unë prej kohësh mendoja që kjo xhami kaq madhështore që u ndërtua dhe ku mira besimtar falin namaz, sikur të kisha një gjë që edhe unë të bashkohesha me kontributet e mia, por unë nga të katërta anët e shikoja këtë xhami të përsosur, edhe nuk mund të bëja dot asnjë ndryshim, edhe nuk mund të fitoja dot asnjë shpërblim. Kështu që sot Zoti hapi rrugë për mua që unë të fitoja shpërblimin. Edhe Zoti është i gjithdijshëm dhe i gjithdëgjueshëm. Prandaj u them gjithë atyre që nuk kanë marrë pjesë dot në këtë, pra me sakrificat financiare për këtë xhami, kanë mundësi të marrin pjesë. Për 3 vjet ata mund ta përmbushin premtimin e tyre, por që në vitin e parë duhet të japin, të përpiqen të japin 1/3 e premtimit. Duhet të tregoj edhe disa të dhëna që trualli ku është ndërtuar, pra pjesa e ndërtuar ishte 4.000 e ca metra katror, tani është mbi 5.000 metra katror. Dhe edhe tavani i Nasir Hallit është ngritur dhe shkati përde është Nur Hall, edhe tavani i saj është ngritur. Në katin e dytë do kemi zyra dhe në katin e tretë dhe të katërt pra do të kemi zyra dhe ekspozita dhe plus dhoma për mysafir. Ky është një projekt, pra, dhe xhamia është bërë pak më larg nga porta, në mënyrë që të kemi edhe vend për parkim, të kemi lehtësi edhe për kalimtarët, do të kemi rrugë të ndara për burrat e gratë. Allahu e bekoft dhe e bëft xhamatin e Anglisë që ta përmbush këtë projekt. Pas namazeve unë do të udhëheq një gjenaze gaib, e cila është e Adil Hamud Nakhuda sahibit, që është nga Jemeni, që ndroi jetë më 14 tetor në moshën 80 vjeçare, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Djali i tij Tarik sahibi tregon që përpara se të bënte bejt, babai im nuk ishte i përpikt në namaze, por pas bejtit, jo vetëm që filloi të falte namazet rregullisht, por edhe neve na tregonte rëndësinë e fesë dhe rëndësinë e të qenit të bashkuar me xhamatin, në merte edhe falte namazet me bashkim, të bashku, pra bashkërisht, na lexonte
literaturën e Mesihut sallam gjithnjë mbante me vete broshura për MTN, kanalin MTA, pra kudo që shkonte u përhapte. Pasi e pranoi xhamatin, ai e kishte ndryshuar krejtësisht veten e vet. Një shok i tij Ahmedian thot që përpara se të bënte bejt, ai më ftonte në shtëpinë e tij dhe më pyeste rreth Ahmediatit. E kështu që ne i tregonim çështje të ndryshme, siç është për Dejjalin, për vdekjen e Isait alayhis salam dhe për ardhjen e Imam Mehdiut e tjera. Dhe argumentet tona i pëlqenin shumë dhe çdo gjë që i dëgjonte, studionte dhe përpara se të bënte bejt, kur neve na futen në burg për shkak të Ahmediatit, ai pavarësisht se ishte jo Ahmedian, na mbështeti me shumë trimëri dhe nuk u friksua nga askush. Edhe antarët e tjerë të familjes këtë e thanë që pasi e bëri bejtin, ai e kishte ndryshuar veten krejtësisht. Për çdo gjë fliste nga Kurani dhe nga hadithet e Profetit sallallahu alajhi wasallam dhe jepte referencat. Ne habiteshim se si i kishte marrë gjithë këtë dije fetare kaq shpejt. Ai thoshte se gjitha këto dije un kam mësuar nga Mesiu premtuar alayhi salatu wasalam, sepse ai këto dije i ka marrë prej Profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Indjeri ka lënë pas përveç bashortes një djalë, një vajzë, dhe shumica e fisit të tij alhamdulillah janë Ahmedian. Allahu ja ngrit nivelet në xhenet dhe e mëshiroft, e falt dhe i mundsoft një vend të paqët pranë njerëzve të tij të dashur, edhe u dhën sabër familjarëve, edhe fëmijëve u jep u dhën sabër, edhe u forcoft në xhamat. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر. اللهم صل على محمد وعلى آله